parlament mund të jenë 30, mund të mos ketë asnjë, mund të jenë 40 ish bashkëpunëtorë sigurimi, por kjo shumicë ka anulluar ligjin që i verifikonte. Tani, pse u bëra këtë analizë? A nuk tregon kjo se kemi të bëjmë me një gjatë të pastër shtrigash politik? Cili është? Doni ju, donë të merë të rikëthem me njëherë. Ja, ku është ligji 2008, të arrivotojmë dhe të bëjmë, por në këtë mënyrë, me gjatë shtrigash, nuk jam kur dakord. Se ky është përdorim, që ndodhi me prestigjin? Ju i keni pa ato qëndrimet e mija ndaj për para ndaj asaj media dhe qëndrimet ndaj meje. Por kjo nuk do thot kur që unë mund të pranoj veprime politike. E është një akt i mirë fill politik, a i donë që ajo media, ose të bëjë si të kishte dëshirën ky, ose të shkatrohet. Por ku ishe, a i kishte skicat. Unë nuk di, nuk marë përsi për asë një problema aty. Po si u kujtove ti tani? Pse ky filloi të sulmoj? Po kjo është e ditur, a më fani se ju punonin media private. Po cili pronar nuk e përdorë sot medien për të mbrojtje vetes ti? Që të gjithë? Po jo vetëm këtu, në Europë, në botë, kudo? Kjo është një fatkeqësi, po kjo ndodhë, a më thua po jo. Dhe ky tani i vërsulet, a e dini ju që në 30 vite ajo është reklama më e keqe që është bërë turizmit në Shqipëri. Merni, shkoni i kontroloni në linqet ndryshme, në Norvegji, në Danimark, në botën Gjermane, të video se si i futej matrapikut pishins. Pra, këto janë veprime politike, nuk qëndroj as pak në mbrojtje të këti apo ati personi, por jam absolutisht kategorik ndaj çdo gjahu shtrige që zhvillohet në këtë vend. Dhe ky tregon që shtet kopukësh, shtet cubash, shtet njerëzish që s'njohin, s'kan asnjë ligj, asnjë gjë. Dhe po çketi, don ti të bësh dekomunizimin, hajde të kalojmë ligjin.